Horoskopi ditor, data 4 mars 2024, para shikimi astrologjik i yjeve, shenja e parë zodiakale. Dashi, po me një për imajin tuaj në të shkuarën që nuk e kishit problem të hynit stuhis për mes, por kërritëm i fushishëm, ju ka marrë të gjithë energjit, që të sëoni dhe merë një erë lulleve. Demi, nuk është koha për të marrë vendime finale. Informacioni që ju po kërkoni është ende ekskluziv. Do duhet të mbështeteni tek Intuita që do të shërbej shumë tek guidat tuaja. Binjakët, nëse ndiheni të lënë pasdore nga miqt, do të jetë një periudhë mirë për të zgjeruar rrethin social. Të bëheni pjesë e një klubi ose organizate do t'ju vërë në kontakt me lloje të ndryshme të njerëzve. Gafordja, gjithmonë keni patu reputacionin një personit të dashur, por aktualisht do një të njeni për aftësit në leadership. Në vënd të kësa, investoj një energji tuaj në problemet personale, fokusoni si një lazer në karirën tuaj. Luani, lëri një pak më një anë ambicje dhe do të të shlirojni nga stresi, nëse qëllime tuaja nuk janë në rrugën e realizimit që të cohuni, rezistoj një të ndimit për të parveten së më lartë, disa sezone kanë dritje dhe sukses. Virgjëresha, po ju kujtohen kohërat e vjetra, edhe pse më ndonë se kohërat moderne nuk ku a ofrojnë disa kënajësit të caktuara, nuk do të thotë që do duhet të shionë i vetëm të këshia të jetës. Peshorja, një mërdhë një e ngusht, po pëson disa ndryshime, nëse nuk mundet të përshafoni një ndryshim të ri partneriteti, më mirë prit një disa lidhje, është diçka tjetër të ndisht një një ose hobi dhe tjetër gjësht që të keni varsi ose obsesion. Akrepi, ndryshoni disa rituale personale dhe nuk do të keni një opinion më shumë për të tjeret, ndërmi të, me thënë të keni disa situata të shkatruara për brënda dy u lodhi. Shigjitari, Përdojnë dijet djetë tuaja për të parë dhe avantajet tuaja, duhet të, të mereni me aktivitetet të cilat kanë kuptim dhe kanë më shumë rritje profesionale për ju. Bricjapi pje, vlerat tuaja po ndryshojnë. Këthë do të thotë që i gjërat që duke shi sikuria shumë të rëndësishme tani nuk janë më të thela. Duke që një heshur dhe i standartive të vjetra, do tjenë të dëmshme dhe qliruese. Ujori, Këthe uni me shpinën drejt aktiviteteve të cilat humbasin kohën tuaj të uaj të qmuar. Jeni të lodhur duke u përpjekur që të dukeni shumë të sjelëshëm. Askusht nuk kapse të monopolizoj dhe historinët i të mërzishme. Peshqit, është e rëndësishme të ndani me dikët i cili do shta nuk ju vlerëson për ato i që jeni, viqëv se ke një stil të caktuar jetese është i pakapëshë për ju dhe mosu mërzisni fokusoni në të bërit në maksimumin e asaj që ju dispononi.